Përshëndetje të dashur mish, dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Unë jam Elona, sot do të përgatisim bashk supën frikase. Supë frikase me qofte të dashur mish. Është një ndër suprat tona më të preferuara dhe është një ndër suprat më të zgjedhura nëpër restorantet shqiptare. Shpresoj që dhe ju ta provoni, ta përgatisni, jam e sigurt që do t'ju pëlqejë. Le të fillojmë nga puna. Këtu të dashur miq, kam pak oriz që më kam mbetur nga një ditë më përpara dhe do ta shfrytëzoj për të bërë qofte frikase. Këtu kam gati 200 gram mish të grirë, pak do bëj. Pak kopër, nëse keni majdanoz mund të grini dhe pak majdanoz. Kam një kokër vez, të cilën e kam darë të bardhën nga e verdha, se të bardhën do e përdorim për të formuar qoftet, të verdhën për të prerë supën në fund, bashkë me limonin. Le të fillojmë nga puna. Si fillim, grim koprin. Pra shtoj mishin. Shtojmë koprën. Do të shtojmë pak piper të zi. Pak piper të zi. Krip. Të bardhën e vezës. Edhe këtë orizin që më kam mbetur. Unë me thënë të drejtën do ta përdor gjithë këtë pjesën që kam të dashur miq, por edhe më pak mund të përdorni. Në fakt nuk kushtoj të shtohet kaq shumë oriz, po me që kaq kishte mbetur, unë do e përdor të tërën, mos ta lëm më njan kot. Tani formojmë qoftet. Qoftet nuk i bëjmë të vogla fare të dashur miq, dhe gjithë se cilit i vëmë në pjat 4 ose 5 qofte. Në një tenxhere do të shtojmë ujë të nxehtë. Mos e mbushni plot, sepse duhet vetëm sa t'i zhysim qoftet dhe do t'i zjejmë. Shtojmë kryp. Sa të marri valë, do t'i fusë qoftet në të. Uj, filloj të vloj të dashur mish, i hedhim qoftet. Më tepër nuk do të shtoj, është nëse i mjaftueshëm, mjafton që t'i mbuloj qoftet. Do të zjej për një 15-20 minuta. I vendosim kapakun dhe lëm të vloj. Do ta kaloj tenxherën që po zihen me qoftet në anën tjetër dhe këtu do të përgatis masën me cilën do ta trashim pak supën dhe pastaj do ta presim me të verdh veze dhe limon. Shtojmë dy lugë gjalp. E lëm të shkrihet dhe do të kaurdisim një lugë miell.
them një lupë miell. E ka orizin të dashur. Nuk do të zverdhet, thjesht sa t'i dali era. E fikim dhe e lëm të ftohet të dashur miq, sepse do ta shuojmë me qumësht dhe nuk duam që të na trashet për një herë. Lëm të ftohet, pastaj do t'ja shtojmë supës. Masa duhet jetë e ftohtë të dashur miq që mos të trashet për një herë. E shuojmë me një gotë qumësht. E trazojmë mirë e mirë. E trazojmë pak derisa lëngu të trashet. Lëngu është trashur pak të dashur miq me ndërcin që kishte lëngu I qofteve. Unë do I bashkoj bashkë me qoftet sërisht, sepse të zjenë në lëngë. Sa të marri val, do të fikim dhe do të presim me vez dhe limon. Supa është trashur të të shërmiq. Do të përdor një lupë drurit për mos t'i coptuar qofte. Pra të razojnë me nga dalë, të ashti është për të fikur të dashur mish. Me që zjevë, 2-3 minuta, në basi I bashkova bashk me qofte, 2-3 minuta e zjeva të dashur mish, e fikim dhe I shtojmë të verdhën e vezës me limonin. E të razojnë. Dhe supa është gati. Kjo është e famshmja supa frikase, që quhet ose që e kërkojmë në për lokale zakonisht. Unë do ta mbyll me kapak, do t'i përgatis pak gjalp për sipër për ta servirur. Gjalpin e shkrim dhe e lëm të vloj pak që t'i dali era. Mund t'i shtoni pak piper të kuq për sipër ose pak nane, energjik ose dhjoms si e quajnë disa, sipas preferencave. Unë do t'i shtoj thjesht vetëm pak piper të kuq të dashur miq. Ju jeni të lirë t'i shtoni çfarë do lloj gjëje për sipër. Ose mund t'a lini gjalpin sa dhe gjalp dhe supës kur e servirni mund t'i hidhni pak kopër. Jeshile për sipër dhe duket edhe më e bukur kur keni misafir apo dhe për shije dhe për syrin tuaj gjan më mirë. E kemi gati tani për ta servirur. Ky është dhe rezultati të dashur miq. Vendosim 4 qofte për çdo person dhe I shtojmë dhe nga lëngu. Kjo ishte të dashur miq dhe receta për sot, shpresoj t'ju ketë pëlqyer, nëse po, mos harroni të jepni një like dhe të ndani me miqtë tuaj. Era e mire kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kur mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshin.